Ndërko komisioneri për zgjerimi bashkimit Evropian Shtefan Fyle shkon sot në Beograd, ndërsa nesët do të vizitoj e dhe Prishtinën, ku prit e të bisedojnë bi hapat e arshëm të të dyja vendeve në rrugën drejt bashkimit Evropian dhe për procesin e zbatimit të marveshjes në të tyre. Marvesha i mundësoj Kosovës hapin e negociatave për stabilizim asocimin, ndërsa Serbis ato për antarësim në muajnja në të vitit që po vjenë, por zbatimi i saj është kush për përparimin e të dy palve dhe strukturave evropiane. Nga Prishtina njëfton, korespondenti unë Leonat Shehu. Komisioneri për gjëremi bashkimit Evropian, Shtefan Fylle, arinë sonte në Beograd në një vizit dy ditë që së cilës do të takohet me udhecit më të lartë të Sërbisë. Zoti Fyli i cili të ejnëtën do të qëndroj edhe në Prishtin, thua se gjatë takimeve në Beograd dhe Prishtin do të bisedojnë bihapa të arshëm të të dyja vendeve në rrugën drejt bashkimit evropian dhe për procesin e zbatimit të marveshës për normalizimin e mardhënjeve në dërmjet tyre. Në fund të muaj qëshor, u dhecit e bashkimit evropian vendosën fillimin e negociatave me Kosovën për marveshën e stabilizim asocimit, dërsa Sërbisa to për antarësim në janar të vitit që po Vendimi i bashkimit evropian pasoj marveshim për normalizimin e mardhenive ndërmjet Kosovës dhe Sërbis, e cila siguran një shkall të gjerë autonomie për komunat verjore të Kosovës të banuara me shumit sërbe. Zbatimi marveshës është kush ndërkaq për përparimin e të dyja paleve drej strukturave evropiane. Edhe autoritetet në Prishtin edhe ato në Beograd thonë se mbetën të përkushtuara për zbatimin e marveshës dhe për zgjithën e problemeve ndërmjet dyja vendeve. Më herët gjatë ditës, Krye Ministri i Kosovës Hashim tha tha se marveshja ka filluar të zbatohet në tërsi, dërka që ka bërë thirje qytetarve sërb të verju të Kosovës që të marim pjesë në zgjedhet komunale që pritë të mbanë më trenën nëntor të, të këti viti. Ndërka në funksion të zbatimit të marveshjes, grupet punuese të Kosovës dhe Sërbis janë duke vazhduar bisedimin në Bruxelles, ku si pjesë kryesore po diskutuar të rrëth shpërbëris e strukturave paralelet të siguris dhe drejtsis në verju në Kosovës dhe reintegrimin e tyre në institucionet e Kosovës. Javën që lëmë pas Parlamenti Kosovës miratoj ligjim për amnisti që synën të kryoj kushte për integrimin e pjestarve të strukturave serbe në veri. Autoritetet sërbe thonë dërka që kanë byllur të gjitha zyrat e Ministrisë e të punëve të brendshme të sërbis në kuadrë të zbatimit të marveshjes, ndërsa ditë më parë edhe gjukatat paralele që kanë funksionuar në verën e Kosovës, kanë daluar të pranojnë lënë të reja, ndërsa deri më një shtator ato duhet të pushojnë së funksionuari. Autoritetet në Kosovë thonë si janë angazhuar që të mos ketë bështë lëkë në sistemin gjytsor në veri. Vera do të jetë periull bisedimesh për fshirë dhe takimet e kryu ministrave të cilët më 24 korek do të diskutojnë fushat e energjisë dhe telekomunikacionit. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.